Rruga ku jetoj unë në Ferizaj, në rrugë Gjilanit, për shembull, të E për shembull këtu në jetoj unë. Kjo rruga drejt, domethonë, është për te stacioni autobusa për me shkue. Kjo te poshtë, domethonë është që shkon për Kabibajt e për shembull atje në kthen për Kaçanik e kështu në, domethonë që këto për shembull është mishtorja Lubetejni. E këtu është për shembull përmendorja parki ku dalim na para banesës, përmendorja këto Kemal Hetemi. Domethonë që tash dalmi të shkue ka banesa ime në ton rrugën ka banesa ime. Se domethonë, kjo është për shembull, kjo këtu në për shembull, këtu është qebapturja, këtu është qebapturja, se pi bje dilli s'po shihet mirë, edhe qebapturja edhe domethonë me kiu dyqani vatër, ne është rruga ime për me shkue ka shpia ime që tani. Kjo rruga kënej, te poshtë, po vinë qatë qatë kerre, është rruga për shembull ambulanta e vjetër, e reja, po e di që kanë thonë se unë s'pe di bash mirë, ambulanta e vjetër më duket. Dhe kështu në, kjo në rruga që te unë për shembull, me shku ka unë, domethonë, rruga ka unë kjo është, eh, domethonë që të është hotel Continentali, Hotel Continentali këto ne. Edhe, domethonë, tani këto pak ma poshtë.